Zbardhen detajet e marveshje së shtetis shqiptar me kompanin amerikano-gjermane Pfizer-BioNTech për 500.000 vaksinat anti-Covid. Në kontratën e cilësor konfidenciale por të siguruar nga Euronews Albania zbulohen detajet sa e përket Kosove dhe sasisë vaksinave që do të mbëri në Shqipëri brënda aktiviti. Janë 499.590 vaksina që Shqipëria do të marrë nga Pfizer. Si pas asaj që thuet në marveshje për gjusmën e këtyre dozave, 229.795, Shqipëria do të parapaguaj rreth 3 milion dolar brënda 30 ditve ndërsa për pjesën tjetër do të caktohet shmimi në një moment të dytë. Si pas logaritisë e bërë në marveshje, një doze vakcine së Pfizer i ka kushtuar Shqipërisë 12 dolar. Në kontrat zbulohet edhe plani i mbërriti së vaksinave në Shqipëri. Deri në mojnë shkurt para shikohet që do vim vetëm 21.000 vaksina, Kto të ndara 10.530 në janar dhe 30.420 në shkurt. Ndërsa pjesa tjetër e vakcinave prej 458.620 doza do të ndajen në dy faza, Por pa një kohë të përcaktuar se kur do të mbërritë në Shqipëri, saqë ende nuk është e qartë se cila palë e ka kërkuar mbajtjen konfidenciale të kësaj marrëveshje. Në përgjigje të interesimit të Euronews Albania, kompania Pfizer BioNTech thekson se dëshiron të përmbahet marrëveshjes me qeverinë shqiptare, por pa detajuar se kush e ka kërkuar mbajtjen sekret.